të si Kevin, për tani sur bashk, flasim pak për këtë përballje, vërtet interesante, si një tifoz i Chelsea-t, sigurisht i ke ndjekur dhe në Stamford Bridge, po ashtu dhe në transfer disa herë këtë skuadër. Një dhumbje 2-0 në Santiago Bernabeu, dhe një ndeshje shumë e vështirë, një jetë a vdekje mund ta konsiderojmë këtë të kthimit. Si e shesi përballje, mund të ketë një kualifikim, do t'ju gëzonte disi, çfarë si e shem sa, çfarë pret nga kjo përballje? Po, atë si fan si i Chelsea-t, domethënë shpresa gjithmonë është ok, luajmë kundër ekipit më historik në Champions League, më të vështirë ndoshta për të bërë një comeback, si thonë anglez. Por unë shpresoj të ekipi im të paktën të tregoj karakter dhe ndoshta një rezultat pozitiv, ndoshta minimal, ndoshta nuk kualifikohemi, por e shoh të mundshme një fitore. Në Stamford Bridge ka ndodhur shumë përmbysje dhe pavarësisht formës së dobët, mendoj se gjithmonë është një mundësi. Me 600 milion euro të shpenzuara, të shpresosh për një rezultat pozitiv, një fitore minimale, ok, është një mendim i yt, ndërkohë dua mendimin e regjisë pak dhe grafikën, që na një me statistikat e këtyre dy skuadrave në Champions League. Rozalb, 7 fitore, Real Madridit, një barazim dhe një humbje, deri më tani, duke nisur nga faza e grupeve pra në statistikat. Në anën tjetër, Chelsea, 5 fitore, një barazim dhe 3 humbje në gjithë rrugtimin në këtë përballje. Diferenca, po shohim statistikat, është e madhe. Edhe në nivelin e lojës, edhe në nivelin e golave çnuar, golave të psuar, domethënë Real Madridi është superior ndaj Chelsea-t. Në ndeshjet e fundit skuadra londineze në fakt ka treguar një futboll shumë dobët, me ardhen e Lampard ka psuar disa humbje radhazi, kështu që nuk ka përmirësuar asgjë. Do thoj që mbrëmjen e sot me shikoj Chelsea që do të bëjë tentativë, ndoshta mund të shkojë te 1-0 dhe pastaj duhet të shikohet se si do shkojë situata, por që do jetë shumë e vështirë nga një Reali me një trajner si Ancelotti, do ta thoj është e pamundur ta përmbysësh skuadrën madrilene. Është një ndeshje interesante që ndoshta mund të prodhoj dhe gola dhe duhet parë, nuk është asgjë e përcaktuar në futboll, kemi parë edhe përmbysje të një niveli të tillë. Birja, Realisht mendoj që Chelsea ka të pamundur që kur ka rënë në short Reali dhe ndeshja e parë mendoj se Reali do ta ketë më të lehtë besoj ndeshjen e dytë patjetër, sepse gjithë trysnjen e ka ekipi i Chelsea dhe normalisht siç e tha Rozali në krye të Realit është profesori siç i thënë Ancelotti, kështu që mendoj që nuk do t'a vënë asnjë moment, në asnjë minutë besoj në dyshim ndeshjen që nga fillimi deri në fund. Besoj se do ketë një kualifikim më të lehtë, besoj unë, Reali se ndeshja Napoli Milan. Do jetë për mua do jetë një ndeshje shumë e lehtë e kalueshme nga ana e Real Madrid. Nëse zgaboj, Kevin mund më korrigjoj, ka pasur një kualifikim të Chelsea-t sezonin më parë, impostur apo më saktë eliminuar sezonin e fundit, një paraqitje zhvilloi shumë të mirë dhe në Bernabeu, por nëse zgaboj pra ka pasur një çift mund të them përballjesh, Kevin, që është eliminuar Reali apo jo? Po, ky është viti i tretë rresht që përballet Chelsea me Real Madrid në Champions League. Para dy vitesh që kujtoj Chelsea e mposhti në Stamford Bridge dhe barazim në Bernabeu, nëse jam i sakt. Po. Vitin e kaluar ishte prapë shumë interesante një fitore 3-1 në Stamford Bridge nga Real Madridi dhe Chelsea shkon në Bernabeu dhe shënon 3 gola. Për të pësuar një gol më fund dhe shkon në shtesë dhe Real Madrid i fiton, po më duket pak pas sens komenti i djalit më parë që Real është ekipi më i vështirë për t'ia përmbysur, kur dy vite më përpara janë përballur dhe kanë qenë shumë përballje interesante. Mos më duket dashje pamundur, ndoshta janë pak objektiv se është ekipi im, por përmbysjet mund të ndodhin. Por të përmbysësh ndaj Realit duhet parë edhe niveli i futbollistëve, kështu që duhet të jemi disi realist. Niveli i futbollistëve të Real Madridit është superior ndaj skuadrës së Chelsea-t. Padyshim. Dhe kjo përfitoi afër jo niveli. Kështu që skuadra e Chelsea-t nuk ka sulmues, ka një mesfush të dobët, ka mbrojtje që çalon, Koulibaly erdhi por që nuk ka bërë asgjë, kështu që çalon në gjitha repartet, kështu që është e vështirë. Të lutem Rozalb, mund ta vijosh Birja pasi jeni në Skype dhe sigurisht po mund ta vijosh replikën. Yes. Kevin i mbase e shef si tifoz dhe normalisht do ta bëj si tifoz. Paktën unë dhe Rozalb pas të ndryshëm me pak më logjik. Pasi se tha Rozalb nuk ja janë ndryshimi i madh mes dy ekipeve duke përbërë lojtarëve. Futbolli nuk mahet me vjet ose me parë vjet sepse
po t'ishe për vjet për pra vjet i bie që Chelsea shkoi 3-1, thu ti po nuk e çoi 3-2 aty ku është kualifikuar në fund. Jo si shkoi, si nuk shkoi. Kupton? Kjo është futbolli kështu në tërësi kështu merr dhe nuk merr çka ka kaluar para 5 vjetëve, 6 vjet. Merr si është sot për sot. Edhe Napoli, Milani, Milani është në vend 4, Napoli në vend par, shkoi neshja par fitoi Milani. Kështu që futbolli faneka pranesh është çdo ditë është ndryshme ose çdo javë është ndryshme për këtë aspekt.